Dua Lipa shpallet ambasadore nderi e Republikës së Kosovës. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Këngëtarja njohur shqiptare me famë ndërkombëtare Dua Lipa shpallur ambasadore nderi e Republikës së Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila ka ndarë në Facebook disa foto nga momenti i rëndësishëm. Ajo ka pritur Dua në presidencë bashkë me bashkëshortin dhe dy vajzat binjake. Sipas Osmanit, për shkak të Duas, nuk ka njerëz që nuk e njeh Kosovën, të cilën edhe kësaj radhe e ka bërë kryeqendër të kulturës botërore nëpërmjet festivalit Sunny Hill. Postimi i plot, sot Dua Lipa si ndava titullin ambasadore nderi e Republikës së Kosovës, sepse ajo vazhdon të nderoj vendin tonë në çdo hap, në çdo paraqitje. E falenderova në emër të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës për gjithçka ka bërë dhe po bën që zëri ynë të dëgjohet kudo në botë. Dua dhe Anda kishin kënaqësinë e veçantë të takojnë super yllin tonë, ikonën e pop muzikës, e cila është ndruar në inspirim e model për vajzat anë banë botës. Ajo për shfrytëzon zërin dhe talentin e saj të jashtëzakonshëm, jo vetëm për të ofruar botës këngë që lën gjurmë, por edhe për të prezantuar imazhin më të mirë të Kosovës kudo në botë. Sot për shkak të Duas, nuk ka njerëz që nuk e njeh Kosovën, të cilën edhe kësaj radhe ka bërë kryeqendër të kulturës botërore nëpërmjet festivalit Sunny Hill. Prandaj sot në presidencë së bashku me prindonin dhe vajzat tona kishim kënaqësinë që të presim Duan së bashku me prindrit e saj, Dukagjinin dhe Anesën. Për t'i falenderuar për këtë kontribut të madh për imazhin e Kosovës në botë, si dhe për të përsëritur mesazhin ton të përbashkët për liberalizimin e vizave të qytetarëve të Kosovës, i cili një herësh është edhe moto e edicionit të sivjetshëm të festivalit Sunny Hill. Faleminderit Dua e mirëseerdhe në shtëpi. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.